Po nëse tregtari ka borxhe, si do t'i llogarisë? A do ta heqë borxhin nga totali i llogarisë që ka? Në qoftë se tregtari ka borxhe, atëherë do të heqë borxhet në ditën kur plotësohet viti, do të bëjë llogaritjen, do të nxjerrë totalin e vlerës së mallit që ka, edhe do të heqë borxhin, pastaj për atë që mbetet Nëse e plotëson kuotën, ai e ka detyrë që të japë zekatin. Për shembull, në qoftë se një tregtar ka në total si vlerë malli 20000 euro, por 10000 euro i ka borxhe. Borxhe që lidhen me këtë tregti, me këtë mall tregtar. Atëherë do të heqë 10.000 euro që i ka borxh dhe do të japë zekat për 10.000 euro që i mbetet dhe që i bie domethënë 2.5% 250 euro për t'i dhënë si zekat.